Në çdo institucion arsimor do të jenë të pranishëm edhe forcat e policisë për të garantuar një proces normal mësimor sa i takon sigurisë dhe zbatimit të masave anti-Covid. Drejtori i Departamentit për Sigurinë Publike, Gjovalin Loka, i shoqëruar nga drejtori i policisë të Tiranës, Rebani Jaupi, garantoi se në çdo shkollë do të shtohen efektivët e policisë kriminale, si edhe patrullat e përgjithshme për parandalimin e akteve të dhunshme, si edhe për të orientuar nxënësit, mësuesit dhe prindërit për masat kundër koronavirusit. Në të gjitha shkollat e vendit dhe përreth ambienteve të tyre do të ketë prezencë të shtuar policisë së rendit dhe të policisë kriminale, me qëllim vlerësim, sqarimin në kohë dhe ndjekje me përparësi të informacioneve për parandalimin e çdo akti të mundshëm kriminal në ambiente apo përreth tyre. Patrullat e përgjithshme, ndihmë specialistë policisë komunitet, ndihmë specialistë policisë kriminale dhe shërbimet e policisë rrugore do të jenë prezente afërsisht institucioneve arsimore, sidomos në orarin e fillimit të mësimit apo gjatë ndrimit të turneve në shkolla. Dhe në përfundim të procesit mësimor. Loka tha se policia e shtetit ka nisur një bashkëpunim me prefekturat për këtë qëllim. Nga punësit e policisë është vendosur bashkëpunimi me institucionin e prefektit, drejtuesit e institucioneve arsimore dhe ato të qeverisë vendore, duke përcaktuar masat dhe detyrat përbashkëta me qëllim rritjen e nivelit sigurisë në ambientet shkollore, për kufizimin apo ndalimin e parkimit dhe qëndrimin e lëvizjes automjeteve në segmente rrugore të caktuara pranë shkollave. Vendosjen e sinjalistikës vertikale dhe horizontale domosdoshme për disiplinimin e lëvizjes automjeteve dhe këmbësorëve. Nisur nga ky vit akademik, efektivët e policisë do të jenë prezent edhe në mbledhjet e drejtorive të shkollave apo atyre me prindërit për të diskutuar problemet dhe shqetësimet që lidhen me sigurinë në këto institucione.